Mang? Po. A shqipja na i zeu, dhe na i mësu, se... Ajo gjithë na penganeve, po që me bo, na i na të mirë, na si thoi na kur që? Duhet një thonë, bro. Po jo, se ajo mësu, se... Shqipja, ta mi do... Ajo mësu, se ajo... Ajo mësu, se ajo... Ajo mësu, se ajo... Se po dhere jo që shto, ajo nuk është e keqë. Ta me fun historia, jo na... Jo, nuk është e keqë, Shqipja. Është e mi. Ta pitulli i 56. Ashtë e buve kërëni, adika. Të dojmë në gjimna. Të dojmë në gjimna azë, të na me mëstu, dojen e shiftit të mi. Bitë bava. Bitë bava, na kifti ka bo, ma te së ka bo kanadi. Se nuk jenë, se nuk jenë, ma me më taku. Adi, ja ka bo Ilirianës. Apo do në më martu me mua, ja ka bo bo. Mënë si me kënë bebë, kërejt e banzoni. Shtere, biba, po. Po, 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 ka zoni ure jo me lundu. Mësë më zë që ti më do. Mësë më zë. O, jo, jo, nuk ka më doj. Ata janë të më të mi. Më vdaj në kur, nga s'kush. Ndaje nuk e sëllët ju, e gjëtë të shtipja. Jo, shtipja nuk është ashtot. O, te, te, ta, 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 pi ishburin, ta, ta, shti dhët vestia. Ore, që ja? Po jo, bur jam nuk u budov. Ote, ote. Që me shme dit. Ti me, po. Mu më të të dzu. Ku e ti një bur jam që është? Ku e ti një që është haj? Të është të afon buqë ti. Buqë? Dhe buqë në ajë fut palidhje buqë, ku e ti nësa në taj? Ve që fut palidhje? Undam, ni, undam, ni, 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 ni. Êshtë fotografi. Nuk të njutë nga që ti të këthesh mrapa. Dashta ti kërgon një djetër dashuri. Sa herë molli do të mbyshi zemrën time. Të njutë nga që ti të këthesh mrapa. Dashta ti kërgon një djetër dashuri. Sa herë molli do të mbyshi. Sa i thash vlajt ma dhe në shumë lënë 5 minuta, dhe që thash kështu e lutë. Më la vlajt ma, nuk më lënë këta. Pa, këta jam për që të punë, jam të me të botinë, vëzë, të lënë me fejnë. Sa është dhane?